në vitin 2013 erdhin në pushtet pikërisht duke i zgjatur dorën të gjithëve. Ndaj kjo është absolutisht detyra e partive kryesore, po i them Partisë Demokratike tashmë, të marrë cili do që do sjell vota, të cilët kanë një qëllim të vetëm, që është rrezimin e qeverisë Rama, duhet janë bashkë, ndryshe. Është Shabani, zoti Lapaj, zoti Qori, mendoj që duhet se zbën të ketë një bashkim të synimit kryesor. Rrëzimi dhe rënja e zotit Rama nga karika e kryeministrit. Maksimalizimi votës është një nevojë e padiskutueshme që ka sot Partia Demokratike si partia më e madhe opozitare që dëshiron të vinë në pushtet, sepse sado të bashkohet Partia Demokratike, nëse nuk arrin qëllimin final, që është marrja e pushtetit, do ta ketë akoma edhe më të vështirë zgjedhjeve të tjera, ndaj duhet parë fillimisht të fitohet torta dhe pastaj si do të dhahet torta, kështu që qëllimi kryesor është të fitohet torta. Se mendon që fillim ndarja e tortës. Po sepse 2021-shi Partia Demokratike tregoi që në fakt mendoi më shumë për ndarjen se sa për fitimin. Është fokusuar për fillimisht të zbres në terren, fillimisht të flas me atë që është antarësi dhe jo antarësi e Partisë Demokratike, të atashohet kundrejt çdo qytetarit, kuptoj çdo nevojë dhe çdo interes që kanë qytetarin tërsi, t'i japi atij dinjitetin qytetar i cili është i munguar në momentin që ne flasim, dhe t'i rikthej familjes atë që është mirëqenia dhe atë që është e drejtë legjitime e çdo njeriu që t'jetoj denjësisht në vëndin e vetë. Kjo është detyra parsore e Partisë Demokratike. Dhe duke qënë në teren në përdiqëmëri, kjo do të sjell atë që do të sjell rizgjimin e këtyre njerëzve cilët tulaten në momentet saktuara, si pasoj e këtyre bandave, si pasoj e vjedhjeve, si pasoj e mashtrimeve, si pasoj nga ana tjetër e kërcënimeve që i bëhen njerëzve në tërsi, sepse jemi në periudhën në cilën kemi pra burgosje politike, një lloj siç është rasti i liderit, po ka edhe shumë e shumë të tjerë. Pra, jemi në një fazë në cilën Partia Demokratike është më e fortë se kur, dhe për të gjithë diskutimeve dhe debateve, duhet zbres në teren, dhe kjo është gjëja më e rëndësishme, të jemi pranë qytetarve, të organizohemi siç duhet, dhe objektivi i parësor është arrim fitoren. Sulm, sulm dhe vetëm sulm për të shkuar drejt fitores madhe. Nuk ka asgjë më të rëndësishme, as pozicioni një deputeti, as pozicioni një drejtues i qarku, nuk është aq i rëndësishëm sa që është fitoria e Partisë Demokratike në tërsi. Prandaj unë i bëj thirrje të gjithë antarëve të Partisë Demokratike, i bëj thirrje të gjithë qytetarëve, që përtej asaj që mund të jetë ego emocionale në momentet saktuara, qëllimi kryesor është më i rëndësishëm se sa individual. Të bashkohemi të gjithë bashkë, të punojmë realisht për të arritur objektivin. Objektivi është të fitojmë zgjedhjet e 2025-s, më pas të mendojmë për pjesën tjetër. Dhe si arrihet ky objektiv duke qenë të gjithë bashkë dhe duke luftuar të gjithë bashkë drejt asaj që është synimi i përbashkët. Partia Demokratike është forca më e madhe opozitare dhe i ka shtrirë dorën dhe vazhdon t'i shtrijë çdo personi, çdo individi që është opozitar në thelb, qoftë ky parti politike e madhe apo e vogël, qoftë kjo individ në tërsi. Sepse, si që thash edhe më përpara, objektivi kryesor është t'i japim, t'i rikthejm lirin, t'i rikthejm të drejtën e votës, t'i rikthejm dinjitetin qytetar çdo individi të Shqipërisë, dhe mos vazhdoj të ketë ikje masive, mos vazhdoj të ketë krim dhe korrupsion, dhe secili nga ne të jetë i tulatur, i shushatur,